Shoqata Istanbul, gjithsesi Fondacioni Haziz Mahmud Hyday, ne prezenton sot ka shpërndar 800 pakë ushqimore me rastin e muajit të shenjtë të Ramazanit. Tani e plot 23 vite, kjo shoqat është përkrah familjeve prizrenase duke ndihmuar sidomos në muajin e shenjtë Ramazanit. Kryetari Bashkisë Islame Besim Efendi Berisha tha se ne falenderojmë edhe koordinatorin e shoqatës Istanbul sepse këta pandërprej po ndihmojnë popullin tonë. Tani e plot 23 vite na mbështesin dhe vazhdimisht bashkarisht me Këshillin e Bashkisë Islame, kurse po kështu edhe 50 pakut të tjera do të jepen sipas listës së Këshillit të Bashkisë Islame, ku jemi falendërues për gjithmonë, ka theksuar Besim Efendi Berisha. Ne si Bashkisë Islame vazhdimisht jemi duke falendëru edhe koordinatorin e shoqatës Sambolli për Kosovë, Hafiz Ismail Hoxhën, që është non-stop në pranë popullit ton, sepse këta kanë ardhur nga Turqia për të shërby dhe për të ndihmu popullit ton që na vazhdimisht jemi me ta në për xhamit dhe në për objektet tona të kultit. E vlerësojmë lartë këtë punë afër 23 vite që janë afër neve dhe bashkëpunim me neve. Kjo vlen të se vazhdimisht kanë qenë me Bashkinë Islame dhe në bashkëpunim me Bashkinë Islame kanë bërë këto shpërndarje. Sot këtu në Prizren jemi, siç po e shihni edhe ju, diku afër 300 pako janë për me u shpërndarë për xhamatit ton dhe 50 të tjera do të shpërndahen përmes Bashkisë Islame tek listat e nevojtarëve që kemi ne të regjistruar nevojtarët dhe familjet në nevojë dhe 2000 pako në nivel të Kosovës kjo shoqat i shpërndan Aziz Mahmud Hyday Fondacioni, që prej Turqis kanë ardhur donatorët dhe bamirësit janë kryesisht nga Turqia, të cilët i kanë besu emanet, i kanë dhënë shoqatës Stambolli, ku edhe konviktet e Bashkisë Islame, konviktet e medreses do të furnizohen me këto pako, gjithashtu një pjesë e këtyre të hollave ka me u shëndru edhe në qeka apo në zarfa të parat të gatshme për jetim. Ekskluzivisht në pjesë e tyre është dediku për jetim, për nëna që kanë jetim, dhe ato do të shpëndohen për mes listave që i ka kjo shoqatë, cilën ne si Bashkisë Islame falenderojmë për bashkëpunimin që ka me neve. Në vetëm kemi armi falenderu, mi në gjindë afer, sepse edhe për ti marë ato pako, 50 pako të cilat neve në ka besu shoqata për të shpërndarë ne, kurse ne këtu gjindemi sot vetëm për të falenderu zotëri Ismailin dhe bashkëpunëtorët e ti, dhe për të qenë afer me këtë populli cili është populli ynë dhe janë njerëz tanë të gjitha nacionaliteteve dhe të gjitha vendit, të gjithë vendit të qytetit të Prizrenit. Koordinatori Ismail Selim nga shoqata Istanbul tha se po ndajmë 2000 pako në gjithë territorin e Kosovës, si në qytetet e Gjakovës, Prishtinës, Ferizajt dhe gjithandaj Kosovës. Ne kemi bërë mundin derisa kemi arritur tek familjet më nevojtare, për cilat natyrisht na kanë ndihmuar dhe na ka përcaktuar edhe Këshillat e Bashkisë Islame. Ramazan vesilesiyle 2000 civarında paket dağıtacağız. Për shkak të Ramazanit, për hirë të Ramazanit do të shpërndajmë prafarsisht 2000 pako. Bunu bütün Kosova satına yaymış bulunmaktayız. Yekimiş përndohen në të gjithë territorin e Republikës Kosovës. Kemi duke bo mund dhe sakrifis që të mbrij të familje të cilat i ka përcaktu Bashkia Islame dhe përgjesit e saj në këtë rast Shoshata Bereqetin në qytetet që i ceki Prishtin, Gjilan, Gjakov, Prizren dhe në qytetet e njajshme. Jemi duke mundu me ra të familje që kanë nevoj masë shumëti. Po mundohemi me e jetësu bukurinë e Ramazanit, sepse dini shumë mirë ju që Ramazani është muaj i shpërndarjes, muaj i dhënjes, muaj i shpërndarjes së pasurisë ndërmes vete, dhe jo vetëm me këto paketa, por edhe me ushqime për konviktorët tanë, për nxënësit që banojnë për konviktet tona dhe të medreses, po mundohemi që të bëjmë sa më të bukur dhe më të pranueshëm dhe të kalueshëm muajin e bukur të Ramazanit. Këto paketa janë përgatitur në atë formë që një familje mesatare në Kosovë të kaloj një iftar, një syfyr, kushtimisht po e quar në kështu, se në të ka edhe vaj, ka edhe oris, ka fasulje, ka miell, sheqer dhe gjërat tjera të nevojshme që janë për një gjëra bazike për një syfyr dhe për një iftar. Me duke bo dua, për duke bo lutje që gjithë umeti musliman, islam, kudo që gjindën të kalë një Ramazan të mirë, gjithashtu edhe juve dhe të gjithë Kosovarve, ju uroj një Ramazan të mirë, në emër të gjithë Kosovarve dhe shoqatës time, i falendroj antarët e kryesisë së lartë Fondacionit Aziz Mahmud Hyday Vakfën në Istanbul, të cilët edhe
në Ramazan, edhe jashtë Ramazanit, na bëjnë të mundur që nxënësit ton, familjarët që kanë nevojë, nënat me jetim dhe jetimet, ti mbajnë jo vetëm Ramazan, po edhe gjatë gjithë Ramazanit, po ekskluzivisht në këtë Ramazan, një pjesë të ardhunave kemi më shpërndarë në mënyrë të kesh, për ekskluzivisht për familjet që kanë jetim, ato do ta bëjmë gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. Derisa familjarët që po ndihmojnë janë shumë falendërues për këtë ndihmë, që dhe në sofrat e tyre do të bekatohet me ushqim këtë muaj të shenjtë. Për ne kanë vlerë shumë të madhe, se jemi me një social, nuk na del kur gjaj, sociali u je rrymë me pagu. Mos më kanë këtë ndihmë, atëherë me shka me jetu, 5-6 antarë të familjes. Për ne kanë vlerë shumë të madhe këtë ndihmë. Allah ish për blef që për në animojnë ka pak, se kanë vlerë shumë. Shoqata Istanbul është shoqata që nga pas lufta ka qëndruar afër familjeve nevojtare, sidomos gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit, por edhe për festat e bajrameve dhe po ashtu sipas nevojave.